Në rregull krejt kundër gjykatës speciale, ama mrena për mrena në listën e juj e keni Fatos Gecin apo njëjtën listë që e keni Shqipe Selimin. Njëjtën listë që e keni Mulla Osmanin, e keni Adelina Tërshanin. Do me thonë që kemi shmash ideologjik të regon që aty s'ka në rëndësi as emrat, s'ka kuptim as kush s'ka përfacon, ka kuptim veç një dhe i vetmi, për arsye të për cilët nuk e di për çka saktësisht, ama te kry fjallën. A pajtohesh me deklaratat e Florin Krasniqit? Se jo, veç që mos me zgat tani, se këtë argumentit bjen uj nëse më thu po. Për që është vetëvendosja forca autoritare, për që është... Unë nuk besoj që pajtohesh me deklaratat e Florin Krasniqit. Unë jam aktiviste, Alo. A din ti që unë jam Alo aktiviste? Vesh një pyetje e thjeshtë. A din ti që unë jam aktiviste, Alo? Po shpresoj. A din që unë jam aktiviste? Unë kum pa periudha që nuk kum besu. A din që ti je aktivist paras me Agim Bahtirin? A din pse nuk besoj? A dini çfarë liste keni? A din pse nuk besoj që je Alo aktiviste? A dini çfarë liste keni? A dini çfarë aktiviste keni? Në fillim na tha jeni pushtet autoritar. Po pra. Mo të ut se unë ti e kena përjetuar lkurën tonë ç'është me pushtet autoritar. Jo, ju kon abuziv autokrat. Kjo është totalitar. Lëvizjave të vendosë madje është totaliste qeverisë me se duron tjetrin. A është një ndër premisat e një pushteti autoritar që e mban pushtetin me forcë, e mban pushtetin me polici? Dikush që don me marr organin e akuzës. Në aktivitetin politik opozitar kemi mbajtur vjetra herë që organin e akuzës. Dikush që don me caktu krye po Brezovich, ai i gatshëm ti me për krejt aktivitetin politik. Ai keni mbajtur në Unë po të shoh të rahatun pushtet. Unë po të shoh të rahatun pushtet. Ti si aktivist që pithu vetës i zhdasht me kon, jo mëre, ti zhdasht me kon edhe kundër, kur ju premtoni 500 inspektor, si forcë e majt, 500 inspektor, që ta zhveni ka 50, tani në 2021 tani keni premtu 500, ta është i premtu 200, e veni ka veç 50 inspektor, ndërsa gjatë 5 viteve kanë humbur pak a shumë 100 punëtor jetën. Do me thonë, tash, po du me thonë, a e ke ngriti zonin për që punë, a e ke ngriti zonin kundër Donika Gërvallës, Fatos Geci që e ofendojnë UÇK-n, që e ofendojnë, jo, i kam disa pyetje, e ofendojnë UÇK-n, që ki me thonë për Fatos Gecin, që është edhe mizogjen e seksist, është edhe mizogjen edhe seksist, është edhe mizogjen, e i ofendon gratën politik, i ofendon gratën tërsi, edhe UÇK-n, krerët e UÇK-s, që janë të evujt pa drejtësisht zhdënimin Hag, janë të u gjyku pa drejtësisht, aja u rën dënimin me vdekje. Qysh ki, me ju përgjigj, qysh është ky mishmash ideologjik për mrena një subjekti, përveç nëse lideri politik, kryesor, është Albin Kurti edhe te din, e kësan që shkojnë ato sene. Ta kemi si përgjigje. A mundë me të përgjigje? E para, jeni 6 persona krejt në listë, ta përmena një. 6 sa 600. Dakord, nështë sa 6.000. Se 600 si mjaftojnë. Po, jeni 6 persona në listë. Po, për se është tem numrash në këtë vlerës. Dakord. Ju më të folë për vlera, one. Po, pra, pikrisht, edhe ato më përdu me dalë. Jeni